U dënua me 10, por bëri vetë 3 vite burg. Qytetarët irritohen pas lirimit të Ermal Hoxhës. Ditën e djeshme nipi diktatorit Enver Hoxha, Ermal Hoxha ka fituar lirin. Pavarësisht se ai është dënuar me 10 vite burg për trafikim droge së bashku me grupin Xhibraka, Ermali arriti të fitojë lirin dhe të kthehet pranë familjes. Nipi diktatorit nëpërmjet gjykimit të shkurtuar arriti të zbuste dënimin me 6 vite dhe 8 muaj burgim dhe i kishte ngelur vetëm 1 vit e gjysmë muaj burg. Por pse u arrestua Ermal Hoxha? Ermal Hoxha u arrestua në vitin 2015 së bashku me 10 persona të tjerë mes tyre dhe 2 kolumbian. Ai akuzohet për ngritjen në një laboratori të sofistikuar të drogës i cili ishte i pari kapur në vendin tonë. Nipi i diktatorit nëpërmjet gjykimit të shkurtuar arriti të zbriste dënimin me 6 vite dhe 8 muaj burgim. Dhe i kishte ngelur dhe 1 vit e 1 muaj burg. Lirinë e tij së pari e lajmëroi bashkëshortja e tij. Familja ime Vockëllu bashkua. Faleminderit për çdo fjalë dhe mbështetje që kam ndier nga ju. Këto vite të vështira, uroj nga zemra për gjithë secilin nga ju, të gjitha urimet që më keni dhënë, t'ju kthehen në bekime në jetën tuaja, shkruante ajo në Facebook. Por ky lirim i papritur ka mërzitur dhe irrituar qytetarët, të cilët akuzojnë drejtësinë në Shqipëri. Por bashkëshortja e tij, jo vetëm që ka vendosur të mos replikojë, por edhe i ka fshirë ato, duke u bërë edhe blog në Instagram.